You can even use it in baños hoy. Bravo. Any meat miraculous. A Sara? Bravo. Shumë mirë. A Maria? Bravo. Jemi do futa tani. Ash. Ja u futa, ja u futë brenda. Si u futë brenda? A i që u futa është i kledjës. Se pola e të gjithi. Është papaqë. Si në tonë. Edhe jemi kur futet papaqës. Oh, u freskua për qëtë. Ja tjetër tani, me radhë. Bravo, zogu vogër. Kushe ka radhën tani? I erdi radha këtit? Ere, i dhu. I imi esha i. A i që hidhe të ndë i këti, la roshi. Ja, i që vajtë të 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 Jo, ma. Tani vajtë të kuqë. Qa thua, me sara? Ajo, ty është. Ka frika i në ajo së futët. Mos flist. A i që është ushqimi, tani është jo të me sara. A i është ajo që U kënaqet, re? E zogat e vogë? U kënaqet.